Moza Mujën, përshëndetje Mimoza. Përshëndetje Resul. Përshëndetje Mozi, përshëndetje të gjithë shikuesve aty që janë dhe të gjithë ata që po na ndjekin online. Faleminderit që jeni sonte me ne. Na thuaj, cila është njohja juaj me Mimozën, sepse dy Mimoza është emri apo rastësi është kjo? Nuk besoj në rastësi. Si u njohet me Mimozën? Mimoza me Mimozën. Dy Mimozat. Me siguri e kemi kërkuar njëra tjetrën. Kështu, unë isha gjithmonë duke kërkuar materiale, mësime, libra, po njerëz, rrethana, themi, për të rritur, për të bërë diçka më shumë, se që kisha njerëz që një janë në rrethin tim. Edhe kështu filloj kërkimi im online, edhe pastaj gjeta disa video të Mimit në YouTube, pash se ajo njofton të aty se do të realizon të të më thënë platformën online të I Empower, ku ajo do të lanson të gjitha mëstimet që i kishte marë në seminaret në Amerikë dhe në të gjitha të vendet tjera të cilat i cekhi më heret. Edhe kështu u lidhëm, do më thënë, unë u registrova të, u bëra antare, pasaj që nga ajo kone së jemi ndarë asë një herë. Pse kishe nevoj për këto mësime ti? Me siguri është ajo the seed, që thonë apo ajo fara, që është në se cili njëri, apo shpirti njëri të cili dëshiron të rritet, të mësoj më shumë dhe të ndryshoj jetën apo realitetin ku është. Edhe pse për para vetës ka një realitet që nuk e pranën. Ishe në një, themi kështu, gjendje jo të mirë shpirtërore në atë kohë? Po, sigurisht. Dhe çfarë ndodhi pasi u takove me Mimozën dhe pasi morë mësimet e saj? Thonë se çdo farë, para se të dalë, para se të rritë, duhet të futët në tokë, pra në rësirë, që të mund pasaj të lullëzojtë. Në atë kohë isha në të njëjtë në gjendje dhonë. Normalisht pasi u regjistrova në I Empower, unë aty, të më thonë, gjeta materialet për cilat i kisha kërkuar. Mu më kujtot vetja që kërceja lartë, thoja, o zotë, ma në fund ka diqka, I can do more, thoja se unë mundëm të bëj ma shumë se sa, për shambull, prinderit e me rrethi ku unë jetoj apo njerës e tjerë. Sepse unë e kisha ëndrat të mëdhaja, edhe doja disi që dikush të beson të në mua, të më thonë të se po, ti ke gjithë shka që duhet të vazhdojsh për para. Sepse ne nuk jemi rritu në një ambjentet të tila ku inkurajohesh, apo ku njerëzit të duan shumë, apo të thonë se ti je mirë si që të cekim a heret moze, ndoshta për shkak se nuk edhe të tjeret, apo prinderit nuk kanë pasur këto materiale, dhe më thonë, në dorën e tyre, prandaj ata na kanë dhënë atë që kanë pas për vete. Ndërko Mimoza në studio, si e ke njohur, apo si e kujton njohjen me Mimozën që i kemi për me Skype-it? Po, Moza ishe në një seminar në Prishtinë, edhe aty ajo kishte bërë një ushtrim për ëndrën e saj. Është dashë të bëjmë të dyja bashkë, është dashë që unë të imaginoj se si e shot ardhme në Mimozës. Edhe ajë moment nuk më hiqet, edhe unë e di sakt se Moza në atë rrugë është. Po mbi të gjitha, Moza është një njeri shumë lojal, ka një integritet lartë, ka dashuri pa fund zemrën e saj, edhe kjo është ajo që na lidh. Edhe s'ka pat asgjë që na ka ndarë në këtë aspekt. Kjo është ajo fuqia edhe e forca mes neve të dyjave, Mimozave. Fuqia e dashurisë, Moza du shumë. Falënderoj shumë që ishe sonte. Edhe unë ti, Moza, shumë. Ndërkohë, Mimoza Muja tha që nuk isha mësuar të më thonin fjalë të mira, inkurajuese. Çfarë i the ti në atë fillimin e njohjes? Sigurisht ajo i kanë dëgju mësimet në Empower që janë, ato që mu më ndryshu një jetën, pastaj ka qenë zonë se mirë, ka pati në tekst lartë mësimi dhe ndryshimi. Se baza 2, nëse baza 1 është cilin e dëgjon, baza 2 është indeksi i mësimit. Sa jemi të gatshëm mësojmë edhe sa jemi të gatshëm ndryshojmë. Ne mund të jemi të gatshëm mësojmë shumë, apo? Por nëse nuk i praktikojmë ato, atëherë ne, sa do që të mësojmë, prapë 10 e 0 është 0, nëse nuk ndryshojmë asgjë. Se nuk ndodhin gjërat si magji, edhe pse shumë motivus, tash kanë fillu edhe si falxhor të bëhen.
kanë filluar edhe merren me karta e gjëra të ndryshme, por që ndërkohë Mimoza Muja ju mësuat dhe filluat ti vini në zbatim ato që i mësuat. Ndryshuat për vete, po pastaj me të tjerët, me ambientin, me rrethin, si ju shkoi raportin? Normalisht që në fillim unë i mora ato mësime dhe doja ti përthitja të gjitha të mësoja, dhe më thënë gjithçka që nuk i kisha mësuar në shkollë apo që s'ma kishte thënë dikush në rrethin tim. Edhe mësimi që unë e mora, do më thënë që nga qenë pikëthesa më e madhe për mua, ka qenë që të marrësh 100% përgjithësi për veprimet dhe rezultatet e jetës ime. Do më thënë për atë që them, atë që bëj, që mendoj, për dështimet, sukseset e mija, gjitha këto, isha unë fajtori dhe isha unë ajo që duhet të vlerësosha nëse arrija apo nuk arrija diçka. Pastaj unë fillova kështu, kur fillon dhe ndryshon mendimet e tua, normalisht që kjo është një vibracion dhe shfaqet edhe tek të tjerët. Njerëz fillojnë të pyesin, çfarë ke bërë, çfarë i duke bërë për shembull, çfarë ke më ndryshe, me çka çfarë po merresh. Edhe kur ata kanë qenë të interesuar të dinë më shumë se çfarë po bëj unë normalisht çdo herë ju kam treguar se çfarë bëj, çfarë mësoj. Por as shpesh në fillim doja të ndryshoja me patjetër. Në shpinë, ndoshta po shoqërinë, por e parë se nuk mund të ja përsh askujt asgjë me zor. Edhe nëse ata duan të ndryshojnë, duhet ta kërkojnë vetë. Kështu që kam shumë miq dhe mikesha, të cilat kanë një jetë shumë të mirë mund të them dhe janë të lumtura pikëspare me veten dhe me rezultatet e punës së tyre. Normalisht të gjitha duke ju falendëruar mësimeve të I Am Power, si dhe mentorimit të Mozit, mikesime të shpirtit dhe të avniut, mos të harrojmë, edhe atë kam mikë shumë mirë. Mirë, me qenë se jemi në këtë lidhje drejt për drejt, çfarë do t'i thoje sot me këtë rast Mimozës, këti personi që kanë ndihmuar shumë? Unë përveç se e dua shumë, doja t'i thoja që mos ndrysho asnjëherë për lojalitetin, për gjithë atë vullnetin, dashurinë që e ke brenda, që gjithmonë e ke dhënë dhe e ke shfaqur tek të tjerët, edhe pse njerëzit të kanë tradhtuar shumë dhe nuk kanë dalur ashtu siç kanë dashur, vazhdo të bësh atë që din ti më së miri. Të shtosh vlera në shoqërinë tonë. Domethënë ti mësosh shoqërinë ku ne jetojmë, ti mësosh diçka të re, të cilët gjeneratat e mëhershme nuk kishin në gjendje ta bënin. Faleminderit shumë, Moza. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishe në Libero, ndërkohë edhe ti vazhdo të rrezatosh pozitivizëm si këtu sonte. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Mimoza. Ndërkohë do të kemi edhe një lidhje tjetër.